Nëse unë do doja të bëja një pozicion i punësuar apo i vetë punësuar, vartës apo drejtor diku, dhe do filloja këtë udhtim 90 ditë jam bosi vetes time, do largoja, do bëja unfollow të gjithë personat dhe të gjitha faqet që kanë lajme. Që kanë lajme. Lajme ose që rojnë me parazit, që rojnë me... Jo, pastaj lajme unë quaj edhe ata që kanë këtë për klikime, që kanë postime negative etj etj. Por çfarë do lloj gjëje që nuk më shton vlerë, që nuk më jep energji të mirë. Nuk po them informacion, se një pjesë e lajme japin informacion, por është informacion që në pjesën më të madhe të rasteve nuk na hyn në punë fare. Personalisht. Sepse me siguri sa po dalësh në treg atje te, do ta dëgjosh, dikush ta thotë dhe nuk e pse harxhon kohën ta lexosh vet, kur ke mundësi ta dëgjosh nga diku tjetër.